Vëmendja partive politike të Kosovës është përqendruar në qytetet e mdha në këto zjedje vendore. Kryesisht Prishtina, Mitrovica, Prizreni, Gjakova, Peja, Gjilani dhe Ferizaj kanë një garë më intensive se komunat e tjera. Kandidatët nga forcët politike kanë shpalosur programet e tyre për qeverisjen lokale në 30 ditët e fushatës elektorale, ku kryesisht u krye në distancë dhe vetëm 5 ditët e fundit në formën tradicionale për shkak të pandemis koronavirusë. Premtimet kryesore me të cilat kandidatët kërkojnë të përmjërsojnë jetët e qytetarve, kishin të bënin kryesisht me investime në infrastrukturë, nërtimin e parqeve të reja, përmjërsimin e furnizimit me uj dhe digitalizimin e shërbimeve komunale. Sundajët janë një treguesi mirë për të mësuar se si janë pritur ofertat nga votuesit. Balotajji nuk do tjeti nevojshëm për Prishtinën, Si pas një sondajit të qëndrës për hullumtime sociale, ekonomike dhe politike alternativa, fitues do të shpadhet kandidati i lëvizje zvedvendosje, Arben Vitia, me mbi 50% të votave. Edhe në Mitrovicën e Jugut, pra që kandidati i partis në pushtet, Agim Bahtiri, të marrë shumicën e votave, pa pasur nevoje në një roundit të dytë. I njëti skenar për edhe për komunën e Prizrenit, sundajji i kryer nga alternativa, nëzjer fitues kandidatin e vetvendosjes vendosjes, Haskuka, me 53% të votave. Situata ndryshon në Gjakov, ku kandidati aliancës për ardhënërin e Kosovës, Ardian Gjini, për ashikote mbaj dritimin e kësaj komune edhe për një tjetër mandat që në raundin e parë. Si pas një sëndajji të televizionit Dukajgjini, kandidati i Lidjes Demokratike të Kosovës, Gazmen Muhajgjeri, pritët që të siguroj 64% të votave të i qytetarve të pejës. Një komune madhe do të shkoj edhe për partin demokratike të Kosovës, për që ajo të jetë e Ferizajt me kandidatin Agi Maliu, që do të marrë mbi 50% të preferencave të i qytetarve.